që për kaq shumë vite Akademia e Shkencave dhe Universitetit jetuan totalisht të ndara. Në shkrimi marveshën në universitetet e përshia e tyre në procesin e qëtëfikimit kandidaturave që konkurojnë për tiju akademik si dhe mprejtet të nismat kryesore të dekanatëve, garanton edhe të paktën fillimin e ndarjes nga një kohë e cila fatkeqësisht vazhdon, kur titujt akademik shpërndaheshin si ato dekoratat prezidenciale. Dhe prej shumë vitesh, me emrin e Skënderbeut, në një frashë apo Nën Terezës, një kohë kur aqësa mund të ndjehesh krenar që për arsye legjitime të marrësh një prej tyre, aq edhe ndjehesh i poshtruar kur të nesërmen e sheh që të njëjtën gjë merr një ustaj Tallavasë.